Ma shumë më japin këta mu se unë këtyne. A po, a? Pasha, Që zotin, interesant. Allah. Ma shumë t'japin. Allah, në që unë që aty e kam një farë, një vllaj, s'mlen kur me shti dorën gjë. Që që thash aty ma bo me dorë, hajde, hajde, ta qes një drek, që aty thash ati marrë edhe këta, po s'di. Allah, liko. A, vënë gjë A, mos ja ka e nonën, burr. E për ato vllaz Bili, bili, heke pi sistemit këtë pyetje krejt, a vënë se pi bën shpesh këtë pyetje. Ja, si për ato- gazetar si ti. Pa? A vëdin, si të kishte unë e du baxhanakin ma shumë se vllaun, unë e kisha heket mikrofon pi dore, edhe isha Po, kap me ta. Va, Prej kajt po na vjen? Prej këtu i për pesë. Jetoni këtu, apo? Po, jo që të këtu është. A jeni jashtë këtu? Po, jashtë. Çta shumë të pyet. Se jo, diaspora diçish Pa. vëreni diçish në stil. Ku jetoni? Në Gjermani, Gjermani, që sa vite? që janë 20 vite. 20 vjet. A ka marrë pashortja? A ti e ke marrë pashortën? A i marrë mas pori? S'jam hiq. Që ashtu diqysh? Që ashtu i marrë Po, dhe, po. Me një lidhje, je? Jo, i martum, jam, A i po. martum? Po, dhe, po. Kalzona, që i marrë Po, burr. okej. Që sa vite e marrë Që janë 20. A të 20 vjet. Bash. A më dikon, qysh është jeta me një vend ku jeton jashtë Kosovës për ty? Qysh ka qenë? Po, s'po di valla që me të thonë. A ka qenë e vështirë? Po, e e ndihmshme? Normal, nuk kanë. O kom pak e vështirë, po. Kështu. Po që pishman si e që je atje? Po, ja, pishman është as... Se ka të një pishman, po qëndroni atje. Pishman jo, po... Edhe mirë jo. Edhe mirë jo, Edhe çka mirë. s'është mirë për shembull. jo. Po, ai s'po di që me thonë, burr. Ma mirë është ai shkon këtu me pas njeri... me pas njeri kushte, me pas njeri në vend tonin, është pak ma mirë, po, që me botësh. Atje çka punoni? Unë punoj në firmë transportit. Do të thonë je shef. Ja, unë jam punëtor, shef. se- Ah, so shumë shefa kena. Ja, unë s'o mujtë kur më Është lehtë me bo shef vendi ku jeti. S'di që është ndjenja me kun shef. S'di. Ja, A ke ndru në më kon shef kallzon drejt? ja s'kom me ndru, se s- A s'ki qef, a ja, s'kom ma mirë punëtor, Ma në thjesht, fund duhet po. me kush, se krejt shefa kanë dëshirë me bo. Çfarë mendimi ke? A është lehtë me bo shefa që shumë shefa po dëgjojmë S'di hiç, s'di, s'kom lidhje me shefa, hiç me, hiç me punëtor. Veç në punëtor. Ja, po çdo punëtor i thjesht. Shefin Ma a ki, mirë. a ki shqiptar aty? Ja, është firmë e madhe, janë shefat janë tuj, normal. Tuj. A është ma kalon ma mirë me shefa tuj, a me shqiptar? S'di, që unë A ka ka mirë, me punu me shqiptar? s'm ka ra me punu me shqiptar, s'kom punu kur me shqiptar. S'di që më thonë. E pse në hak menon që këtu në Kosovë shumë punëtor nuk e japin hakun punëtorit, krahasim kur shkon atje, më thonë ai punëtor më shumë punon. E gjon vetin ndoshta. E këtu nuk pse është vendin ton, nuk punon. Kur shkon atje i jep më shumë. A ndoshta mos përkraja e shefave, punëdhënësve, Ah, s'po di që me thonë. apo të krahasimin S'po pak. di krahasimin, po edhe këtu haki i punëtorëve s'po di, ndoshta jepet tamam qysh edhe punojnë. Edhe pse këtu nuk janë mundësi, ndoshta sikur atje janë pak mundësi, pak ma tjetër qysh, a vlen. Ka mundësi më shumë për shembull, cila mundësi e ke fjalën? Pa e nuk mundem ndoshta bashkë që ashtu me lujt me punëtorë qysh lujmë këtu. Po ne, a vlen, janë pak më do drejta, pak ma tjetër qysh, janë do që ndoshta i ruajnë punëtorët ma shumë, ose s'po di që me thonë, e bojnë një ki ndonjë sindikat ku ankosh apo diçka këtu, s'ki ndoshta as ku ankosh për drejtat tua. Edhe ato kanë marrë ndoshta në vend vetin edhe këtu, ama A ka një punëtor drejta më shumë atje se këtu për shembull? Kraj punës. po e ka ndoshta drejta pak ma shumë. Cila drejta për shembull ti ki më shumë atje që këtu si ki pas? Po e për shembull, nuk mundesh ti për shembull atje, s'po di ç'më thonë, tash nuk është sikur këtu që thot rri 12 orë ose rri 13 orë ose a din ki pak ma drejt atje mundesh e kryen orarin tënd. Sa orë në ditë punon atje? Sa orë? Po, Po 8 orë punoj. 8 orë. Jam shumë. Qoftë se do ka njëherë më me nejt ma shumë, ama... Ka një me të zezën të punon ashtu. Ja, unë s'kam lidhje valla, me të zezën, veç është me të bardhën. Veç me të bardhën, a? Veç me të bardhën, Ti është. ku ka aty po më duket, a? Po, qështu? A më duket është lehtë të bëni kapital atje për jetë, për me bë me kursy, për me bë diçka. S'po di valla qysh o njeri kursimtar. Qysh je kursimtar, ndoshta mund është diçka me kursy. Ama qysh gjinesh edhe vetë. E me që ra fjala këtu, a bëjmë na, a bëni na luks ma shumë se ju, a ju na, dhe më thonë ma shumë se na bëni pak, s'ta përgjita. A, se shumica po thonë tash ju po i keni bo luksin ma shumë se na atje në diasporë. Si po e shihni qëto? E pse mos me bo ju luks? Për shembull, edhe, edhe pse ju mos me bo? Për shembull, dikush që po thotë, jo po bojnë këto luks, edhe ju s'boni luks, po pse mos me bo, edhe me konë mundësia pse mos me bo? Qa keni ju ma pak se na? Ama për nave, për ne nuk bëhet shumë e madhe se bëjmë luks, kur bëhet për juve thonë, këta bëjnë luks. Ja, ja, s'tojnë tonë, s'tojnë tonë, përzin ju se krejt, nuk jena na, na, s'po tham na, po krejt jashtë që vinë këtu nuk, nuk është që thojnë ambient tonë që që po bëjnë këta, mo unë e vi shpesh, ama krejt normal i keni edhe ju, nuk keni ju diçka ma ekstra se na, ose nuk, s'është e venit, s'është e drejtë na juve më ju, më ju kritiku. Që tash s'po na ankoni, ato e po më duket e kanë nalë dorën diaspora, se po thonë i keni në drejtë qëtanet ju. A është edhe tjetë që kjo, po hasi shumë të njerëz. Inshallah, gjithmonë, i ndresni edhe ma shumë mërbu ku me marë. Po ja, sa dhe unë e për veti, unë nuk e s'kam nevojë me jep kërkujna këtu, edhe drejt me thonë, ma shumë me japin këta mu se unë e këtyne. A po, a? Pasha, Që interesant. Ma shumë t'japin. Allah, në që unë që aty e kam një farë, një vllaj, s'mlen kur me shti dorën gjë. Që që thash aty ma bo me dorë, hajde, hajde, ta qes një drekë, që aty thash aty marrë edhe këta, po si. Allah, liko, llovin në Kosovë, se krejt shumica ju diaspora i mirë një për dreka do ata. E pas të llovin e mirë, a? Pasha, zot. Ju jeni barote, veç një kam që dhe. A një veç, mos e pas ke sa për dhejtë. Që ato as pëlshojnë në hiq, që ato avis për moj, që ai po mon mirë, kafe, tanat mira, që me sigur. A do ma shumë se baxhanokun në llovin? Se ka një që tash të baxhanoka, të baxhanoka po, po, po ka anojna nena, që shpeshe që të, se vllaznin pilojnë me, me baxhanoka ne po mohan, që shpeshe që të. Që ata s'ma dënë hiq. Unë duke ti, ti s'po ta dojke që të. A ki baxhanoka ma të pari? I kam një, dy i kam, po... Këto seri për kërgjë, jo, më... A je vllavin për baxhanak? S'është kasa krahasimi se ai kërkas. Se je, të më thënë? Kon, vllavin për baxhanak. A, mos ja ka e nonën burë. E për ato vllaznin. Bili, bili heke pi sistemit këtë pyetje krejt, a vjen se pi bën shpesh këtë pyetje. Ja, ja, ja. E për ato për ato vllazni që kanë ndryshuar më shumë baxhanokat për i donë se vllazni. Çfarë mendimi ki? Ka ka një. Ku ta nxajsh nxan e rreh ato. Si të thot unë me kon gazetar si ti. Ha? A vëdin? Si të kishte unë e du baxhanakin ma shumë se vllanë, unë e kisha heket mikrofon pi dore, edhe isha po, kap me ta. Va, bash qëto sene, po na bin neve, të një, po të në më bo, Qysh e do vllanë ma shumë se baxhanakin. Ose për hyrë asa për hatet grus edhe tutet edhe e Ama parasysh më rëbo, grusin. Që që ka shumë janë që të të no. Tash ti për zonë një. Jo, dhe unë së ngja si njerëz dhe s'du me n'qoftë hiq. Ty në është atë karama shumë me pa e sene, me asi ama unë së ngja si edhe edhe me bo me n'qoftë unë i si pi dresit pi tina. Fis. Qysh me lonë tash ta, këtë të në ditën e gatë, veç dreka, darka të mësit. Qa është farë Po, pra, s'lejet kë. Tani jo diaspora, s'pona, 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 vllaznia s'pona dojnë, po tëjnë. Ja, ja. Po du me qitë no. Si përzini tanë, bro. Pak me shaka ju bëjnë. Po, dhe për jam, ja, ja. Thojnë ashtu të jashtit kurrë diaspora për vllazën. Ka na jo, mas. A dhe vënë, ai, që ti vllavit tonë, naherë, ai ki ndihmu në momentet vështira ku ka pas nevojë. Ashta po, po ma shumë ka nimu kjo mu se unë këtine. Qërë prapë? Pasha zotë. A vllallë s'pja humke. Ja, ja, si ja hup këtine se s'është për mu, jo të barot. A vëshe se s'ka hup vllaznin la ku Allah? Ja, ja. Edhe do nështë nështë bojnë pak edhe i gare, kështu, ama s'ma mërmene si. A vënë që të s'ta vllazni kur martohen ndryshojnë, se gratë, i tutën grave, nashtë për qëto e kajnë pak. Po e tërë gjithë kush duhet me majt atë marifetin e vetë, gjithë kush e kallëzon vetin. Ama, s'është krahasim ai baxhanaku me vlla është, është s'ja vlenës. Ka nështë ka burë, se tash po, po ndodhë gjithçka, ama normal asës. Në për veti, për baxhanak as një shok që s'e kom pa që 20 vjetë se japi. Se lemo familjar, Allah. E Bajram, shumë respekt për ty, na ke kënaq, edhe po më vjen mirë që ka njerëz që janë të afër me vëllezër, me familje. Dhe Zoti t'i shohim krejt, kështu si. Inshallah, inshallah. Po mos me kon familja, mos me kon ju qa qa po çka po vijmë në këtë rrugë. Ne a kemi mesazh, një këshill për ata që thonë këtu në Kosovë po. nuk ka respekt, edhe në, domethënë nuk i respektojnë. Ka pja aty ndoshta, po çaj kush e tani mesazh. Asnjë s'e ngjonë. Që s'i respekton këta të jashtit. Unë s'i gjë që si. Edhe një mesazh tjetër e kam, që ata që thojnë juve po bëni sefa e po asi a diçka. Bëni vlla, knaqna, pse mos më knaqë? Ose mund të thonë, hajde provoni edhe ju bëni sefa. Po hajde provoni edhe ju, knaqnu, bëni sefa, delni, knaqnu, hani, pini, pse s'po duka ju? Pse ju s'po duka? Pa, si që më sunal një hiq. Vallor, ma të mirë jeni ju këtu. Hej, ata s'ka dorën. Shumë respekt për ty, shoku jem. Të uroj ma të mirat, respekt. Shumë faleminderit.